Si rezultat i kërkesave në rritje brenda industrisë së anijeve turistike, tregu tani është mjaft konkurues. Për këtë arsye edhe ndërtuesit e tyre kanë tendencën të krijojnë ato sa më të mëdha me dizajn dhe elemente të rëndësishme për pasagjerët. Fakt interesant, Shqip prezanton 5 anije turistike më të mëdha në botë. Ndërtuar nga STX France, kjo është një nga anijet më të mëdha në botë me gjatësi 362 meter. Ajo përfundoi së ndërtuari në vitin 2015 pas 32 muajsh dhe mund të mbajë mbi 5000 pasagjerë. Ndërtimi i saj përfundoi në nëntor të vitit 2009 me një kosto për 1.2 miliard dollar. Ajo është e gjatë 362 metër. Ajo u lançua në vitin 2014, Quantum of the Seas është 347 metra e gjatë dhe ka 200 dhoma. Kenia ka mbi 20 kuverta dhe është e gjatë 325 meter dhe përmban një nga parqet më të mëdha të ujit. Ania gjithashtu përmban një kompleks sportiv. Ndërtimi i kësaj anije përfundoi në maj të vitit 2007. Ajo ka 18 kuverta me një gjatësi 339 metër.